Se kam shpik prej menes teme, por janë hapë shumë thashe theme, se një ditë të ftohtë janarit, Enver Hoxha dul prej varrit, si vampiri me shkop në dorë, shkojnë komitet qëndror. Kur ka hinë kryeministri, thonë ka nik prej të merit ti. Hajde këtu, djali krestacit, pak e kese linje spacit, na trego pleb surelit, ku është shqipja e në verit, e ke marrë me 3 milion, tash as gjysën si nëmërën, me shok tu, këtë vend në zhvate, thu se ke Shqipnin private, grat, indron ka 5-6 herë, qeverin e donë për herë. Në vend me i thanë gjugjit skraparit, ku shkoj dhe poja thesarit, shkove bane president, qove ujkun me rujt dhend, ba me qesh e ke gjithë kushin, kryshken star ke ba gjinushin, parlamentin mbush me dera, drogagji e kriminela, votat tona i blejnë e vjedhin, shko një fornin burg bajlerin. Vodhët nderin e avdhaut, vodhët kromin me në nadhaut, me dogana e tatime, vodhët ar e investime, kapçat kapish me milione, PPP e koçensione, prej vermoshit e dejnë drupull, vodhët shpresën për këtë popull, vodhët ardhmen për femi, kushtetut edhe drejtësi, komunizmit ja prish vleren, atjen vërë ma 10 karrieren. More një pis piras tem, si shkat rove kështu këtë ven, e kam lanë këtë ven si drita, me uzina, me fabrika, me bunkire tanke topa, tuj na pas zilit të në bota. A që shumë me keni rjepur, sa pëm lypin, mu të vdekur. Sa kjeshun, burgos e vrava, po kur kombin se përqava, qa ke batin kët Shqipni, s'ka me t'lan vorri me hi. Kryminister kem pas horin, bashkë si mu kanë me t'prish vorin. Qeverin e bat pazar, mbush t'azilet me shqiptar, rrugve të botë si prostituta, se prej jush u ka hëtuta, me sali e i lirmet, bërë që futë Shqipni në shkeret. 500 vjetë, s'te dulë Stambola, pa futë gjuhën turke në shkolla, pse si thejet i Erdoganit, 10 milion shqiptar vatanit, 1000 herë ta kanë kërkue, me folë Shqip si ke lejue. Ma thirë pak, sali shpedharin, si na vje dhe idealin, karaduzen prej tërpojet, kur së mbëllaj tërkaj gojet, e leju me hapë partin, jo me dhije demokracin. O malak, o kokra trapit, në shkun tanket kile skrapit, për më uba ju milionira, hapet depo e thytë bunkira. Pasunin që ju kam lanë, ta në vëllët në gjdo anë, ka mu met një dit në gryk, se harami ka mu mbyt, kam vjel vet sa për të tanë, me këzuf mija s'po malan. Hajde, hajde, hajde këtu t'i lull galata, që i ke hy pëllit pas pata, nuk drejtohet opozita, t'u nda bëhën tri kariga, këtën sën t'i politiken, për pamësu matematikën. Mjerë për ju që ju ka shteti, nuk ju la nas lumja zdeti, se ju shumë ma prishet hatrin, piramiden dhe teatrin, se për bust nuk ka rëndësi,
se mu me mbaj njerëzit në gjinë. Per me vjell u bat doktora, tuj në shpikin ceratora, portin ma të mal në rajon, tuj e dhan me koqencion, tuj ban jug, planet jallëzore, për centrale bërthamore, tuj jam bat bryllin shqiptarve, mu bat shefin derkantarve. Pa pyt kanë rrinë të i thurë plane, veç për qeft radake stane, të i firmoz gjithë farë marinash, lejën këthen kosh me turinash, pas njenen kushtetute, e këthen gjadrin taketuke, refugjat prej tonë rajonit, veç për hatrin e melonit, biles thonë që isha ditë nda me burë, se ty hajri stupa kurë. Veri jug të i ban dalime, me projekte investime, 30 vjetë diferencimin, e harrut krejt dukagjinin, perlen mat bukosh Shqipnis, e detyrut me u boshatis, 500 vjetë e denun vetin, me narujt identitetin. 50 vjetë i kam lill nye, nuk i lash për me quh krye, as pak mirë si kam trejtue, bolë shqebesa jam pendue. Kush se din po ja të regoj, se duka gjinësit janë heroj. Ka shqepata, unë ku venin, po shkojnë ferë ku e kam venin, me pagua në atë dynja, për gjynahet si kam ba, veç kundra kombit, kush që ndoren, ora shqipes javret orën. Thank you.